Deputetja demokrate Ina Zhupa i kërkoi presidentit Meta të mos dekretoj ligjin për administrimin e parkut të Butrintit. Kërkesën e saj, Zhupa e shoqëron me një shkresë zyrtare, ku shpjegon arsyet për qëndrimin e saj. Arsyeja e parë është sepse ligji është antikushtetues dhe bie në kundërshtim me Konventën e Parisit të vitit 1972. Së dyti, ligji jep një formë koncesionare Butrintin duke prodhuar një model administrimi privat me drejtat plota mbi Butrintin. Butrinti i kalon në administrim 4 personave privat pas një funksion shtetror publik. E pyetur për kalimin nga grupimi i Bashës të Iberishës, Zhupa mori si shembull pikërisht ligjin që konteston, për të shpjeguar përse demokratët duhen bashkuar pranë kujt kanë mbështetjen e shumicës anëtarësisë. Denoncoj për të qenë gjithbash, për të qenë një zë i fuqishëm, që unë të shkoj në gjykatë kushtetuese, më duhen edhe 27 kolegë. Nuk mund ta çoj një deputet i vetëm këtë ligj për shkakun në gjykatë kushtetuese. Dhe në këto raste bashkimi demokratëve bën fuqinë e tyre. Gjithmonë bashkimi nis nga vullneti i shumicës dhe rreth shumicës, nuk bashkohet njerëj rreth pakicës. Zhupa kërkoi që për çështjen e Butrintit të bashkohen dhe të angazhohen të gjitha grupimet vendore për të mbrojtur pasuritë e përbashkëta.